Dhe në këto momente gjithashtu në studio ndodhet kolegu ynë Ronaldo Sharka, i cili ka programin Live from Tirana gati për sot në orën 10. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Vesa, dukeni shumë bukur të dy. Sot besoj edhe ti e ndjen që është bërë e pamundur shko në kafe, në market, te furri i lagjes, te farmacistja, në taksi të gjithë pyesin kush do futet në Big Brother. E vërtetë. Tani ne oh, edhe nëse dim diçka nuk mund të dekonspirojmë institucionin ku punojmë. Kështu që për t'i hedhur pak dritë për këtë gjë dhe jo vetëm për shumë thashetheme që fliten vërdallë, do të kemi sot revistën Gossip me Rea Shenën, tashmë një traditë e kthyer në Live from Tirana, kështu që kemi plot gjëra interesante pra, e fokusuar diçka tek kryesisht te Big, Big Brother, Brother sepse për atë është kurioziteti më i madh si periudhë, kush do të jenë opinionistët, banorët, po kam dëgjuar që do futet ky, jo po ai. Ne do mundohemi të hedhim sado pak dritë sidoqoftë. Okej, okay, shumë mirë, kështu që fillon në orën 10. Po mos po pse ti mos fol tash? Po ne donim ta ruanim. Mos trego Vesa, ha? Po mirë, më fal se e nxora pa dashje. Po Geri çfarë tha kur po këto lek duan. Ai se tash doli. Do të thonë. Po Geri tha të shkosh dhe ta fitosh deri në fund. E do fitoren. E do fitoren. Do 100.000 euro. Se s'po na dalin do të Po realisht, realisht do ta lije Gerin vetëm 3 muaj? Gerin e lo, po s'e lo djalin. Po. S'e lo djalin, nuk unë dhe izolimi jemi shumë e di. Kundra. Përvoja e Zelandës Re, po themi. Për fiks përvoja e Zelandës Re, po e, e ndjek, e ndjek me kënaqësi, e ndjek shumë, e ndjek me kënaqësi. Është më i ndjekuri i spektakleve. Po, e ndjek. Nuk e di tash a do ta ndjek më ngaqë e kisha një përvojë të ngjashme edhe e, ishte shumë mm. impenjative, po e, mezi po pres të shoh personazhet të cilat i besoj i din, do mi thush tash sa dalim ne. Disa kam dëgjuar unë, disa dhe Blendi, po ne, domethënë ke marrë Rean për këtë punë se vetëm që po. Po. Okej, okay, dy fitues për të dhënë shumë shpejt. Fituesi i anagramës sot që ishte mish dhe verë është numri që mbaron me 924, ka thënë vërshime. Vërshime ishte fjala ti e gjete menjëherë. Dhe fituesi i kuicit muzikor është Vesa Luma. Për mëngjesin e sotëm do bëj shaka. Po, Vesa e gjeti edhe me zë të lartë, është këngë shumë e njohur, mjaftoi një tingull dhe u dallua përnjëherë. 412 ka fituar dhe duhet të them që janë kupona nga Frontera dhe nga Lavender Clinic, dy uh, dy uh, nga miqtë tanë që na ndihmojnë me këtë dhe ju shpërblejnë juve për besnikërinë tuaj ndaj këtij programi. Kështu që bravo i qoftë. Kënga e fundit për sot, ajo e kuicit muzikor, Still D.R.E. është Dr. Dre Snoop Dogg. Kush nuk e di e kush nuk e ka kënduar?